han kena plot kong për dylbera, kena plot kong të cilat qështë në kalumën një ngon pjesë e historisë tonë, të cilën ty po thirësh në familje, po pjesa familjes më zjero që e në kone dhe dylbera. E kem provu, po s'po bëj kja. Është një dukuri e cila ka egzistu gjdo herë, dhe unë besoj që do të egzistoj, mirë po angazhimin politik nuk është i tillë. Angazhimin politik është për një familje ndryshe dhe jo e çfarë po propagandohet edhe po bëhet pjesë e agendave të ndryshme për cenimin e sajna. Kështu që është shumë e vërtetë që ka pas raste, ka pas kong, e ka pas shumë çështje cilat kanë ekzistuar të llojit të tillë, mirë po që unë angazhimin tim politik, ashtu si që ndodhë në gjitha vendet e botës, neve sot debatin edhe në zgjedhjet e Amerikës kemi pikrisht për çështjen familjes, në Evropë, në se cilin shtet, ku dhe që ka zgjedhje, është ky debat, të tëtë për shkak që ata e kam provu edhe e kam provu që s'po bëjke jepë. Ja, po, po, kam provu që s'po bëjke. Për shëshnin, absolutisht që po, edhe kështu që na unë menoj që nuk kemi nevoj me provu me ligjet të tila. Ashtë në shkelje flagrante të drejtave të njereut kauza juaj? Kauza ju nuk është shkelje e asni të drejte, përshka kështu na nuk kemi të ndjerë asni ligjë që i cenohet dikuj dishka. Po vetëm se nuk ju jeni kundër martesave të gjinisë njëjë. Na po angazhojmi. Pse mos melon në vullnet të lirë të qytetarve, po e bëj avokatin e djallit sot këtu, edhe duke i ditë të qëndrimet e mija. Po unë e kom për obligime lujtë avokatin e djallit. Po të avej një pytje. A jeni në shkelje flagrante të drejtave të njeriut, duke pasur parasysh që kemi një vend që aspiron në bashkimin evropian, pra e synon familjen evropiane, e që është mas ofrti për gjithë rajonit për të antarësuar në bashkimin evropian, që është mali zi që e ka për një gjithë të tjë? Absolutisht që nuk është shkelje të drejtave të njeriut, përshka kështë asë një iniciativë ligjore, nuk kemi marë, e tila bjen ndesh me kushtetutën, por edhe me konventat ndërkombëtare. Saj përket integrimeve në bashkimin evropian, edhe në aleancat euroatlantike, asë një për shteteve nuk i ka pasë të kushte dhe nuk do t'i ketë. Madje, në shumicën, ju në shumicën, po në disa vendet të bashkimit evropian, që janë nësë nga bojtë të kënë rrëth 15 shtetet të bashkimit evropian, nuk është e regullume me legjë kjo qështje. Po vlasë, në 15 shtetet të bashkimit evropian. Në asë një vend të rajonit nuk është e regullume me legjë përveç malit të zi kjo qështje. Kështu që, kështu do të vazhdoj me shenë edhe në Kosovë, ashtu si që egziston edhe në shtetet të bashkimit evropian, ashtu si që egziston edhe në vendet të rajonit, asë nuk po bohemi ma ndryshë se sa tjertë, mi po e ruim ato e cila është tradicionale e vendit tonë, dhe kjo është angazhim politik për cilin kërkojmë bështetje të qytetarit. Si që kanë të drejten, ju keni kërkum bështetje qytetarit, ju keni kërkum bështetje edhe në vetëvendosje. Pse në vetëvendosje mës me vazhdu këtë bështetje dhe ku është qarja e madhe me vetëvendosje në manë? Mbrëm është shkaktu debat në momentin që ju keni tirë konferencë për media këtu në studion e emisioni Debat Plus, qësh në momentin e antarësimit tuaj kam pasur dy aktert njërës të rëndësishëm branda levizjet vetëvendosje që sot janë jashtësaj, ashtu si qeni edhe ju. Po flasë për Visari Merin edhe Ylli Hoxhën. Ylli Hoxha i angazhuar drejt për drejt në rekrutimin tuaj branda levizjes vetëvendosje, të cilë thonë që qëndrimet tuaja kanë qenë të njëjta, vetëvendosje kanë ndryshuar. Në fakt, po, mu më intereson qka sot nuk keni mujtë me shty për para dhe pse nuk keni mujtë me shty për para qëndrimet tuaja. Mu më kujtohet që kur kënaj ke zoni, ti kushu nëllke e lejke Hoxhën me kënu e zoni. Arsyeja, besoj që tashme është veqe ditën ka sa kohë edhe do të mbi tre vitët ujse prej qështjes kodit civil edhe tutje dijen mos pajtimet edhe naturisht gjatësoj periudën e kemi përëvu që ti te i kalojme dhe gjejmë një rrugdalje për i kësoj mirë po ka qenë pa mundet për shkak takimin e fundit me Albin Kurtin për shkak të takimin e fundit ka qenë para një vitje gjysë, dy, të tëtë kemi qenë një dorë. Dy vjetë s'ki full me Albinin?
me fol, ku do që jemi takuar, me fol, kemi përshëndetje, ata flasim, po për çështje të tilla nuk ka për shkak. Ideja është që kur ekip pos, kur je taku për ardhmë fundit dhe kur je përshëndet për ardhmë fundit me Albin Kurtin. Ka në shtatë 2 muaj. 2 muaj. 2 muaj, 3, ashtu, mundet me qenë, po së është që më kujtohet sa... Ishte përshëndetje ftohtë, Eman? Përshëndetje normale, më nga, nuk është që kam as gjokë kundër Albin Kurtit e as kujtë. Thjesht këto është një mos dakordim në çështje të caktume edhe...